Përshëndetje. Mirë se erdhni në Krip dhe Piper, unë jam Arjo. Unë jam Driti. Edhe sot do gatuim bashk një gnocchi. Gnocca. La gnocca, gnocchi. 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 Për patate fritet. Patate të freskëta përdorim nga këto të kuqe që janë super super të mira. Edhe do gatuim gnocchi të freskët, një recetë super super verore sepse është me mozzarella me pak djath, domate edhe borxhillo. Dhe se e një lodhë duke hëngër gjithmonë pasta, salata, gjë, bërë një qka ndryshe me njoki patate, se janë shumë shumë qishme. Qka ndryshe, por me shie fantastike dhe ka një low cost, dhe me thonë një shmim shumë të ullët, përndaj shikojni dhe do të përnasi. Shumë rëndësishme për njokit, shenoni gjithë ingredientet me gramaturat e sakta dhe vazhdojmë direkt me recetën e sotme. Yes! Gnocchi të freskët, për 4 persona ju duhen 1 kg patate, 300 g miell, 100 g nisështë, 100 g parmigiano, 150 g djath montaggio, 1 mozzarella di bufala, 1 domate, arë moskat, pesto, salat, krip dhe piper. Pra, normalisht për të bërë gnocchi patatesh, ne duhet patate. Edhe ingredienti kryesor, se që do edhe më shumë kohë, prandaj fillojmë me tiqërojmë dhe ka dy mënyra, anë tre mënyra, patatja mund të bëhet o kubike, zihet në ujë, o të bëhet me lëkurë, la me shumë mirë, të zihet në ujë, ose me letër alumini, bështjedhet edhe piqet në furrë 120 gradë për një 3-4 orë. Por do është me shumë kohë. Duhet shumë kohë, por mënyra e furrës, më thonë të drejtën, është më e mira, sepse nuk merr ujin e zirjes, nuk merr lagështiren, edhe se brumit duhet sa më i thatë që dalin njoku sa më të mira, por ne duhet të rregojmë mënyrën më të shpejtë edhe më të shpejtë më të mirë. Kjo mënyrë vetëm se çështja është që do konsumojmë pak farë më shumë miell, kurse ku ka shumë ujë do të përdorësh më shumë miell, prandaj. Pra, kemi vendosur një tenxhere me ujë për të valuar, sa bëj holla një tabletë kënor mrena. Shumë e rëndësishme pjesa kripës, sepse patate dhe marrin direkt kripën aty në ujë. Një fije vajaltis. Opa! Preni patatet kubike sa më të vogla që të zihen sa më shpejt, që të bëjmë gnocchit mos gjasin shumë. Ne ju kemi dhënë recetën dozën për 1 kile patate, por normalisht mund të ashtoni që të bëni sa më shumë dhe pasaj normalisht mund të ngrini dhe i përdoni kur do që të keni uri o kur do që të keni nuk keni më shumë kohë që të përgatisni, pandaj. Dhe më thëmë, me 1 kile patate të bëni gnocchi goxha, që por bukuria gnocchive që mund të bëni, mund të zini, mund të jeni në një tavë me pak vaj dhe mund të ngrini. Edhe pas që keni ngrirë, i futni mrenë në ngrirës edhe hiqni nga një racion, dy racione sa ju duhet, i hidhni thjesht në ujë dhe keni gnocchit gati. Po ata që kanë gjallë, mbikin nga dora. Ikin. Po. Firmar tas. Ole. Pep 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 pep. Ja po pres kubike shumë të vogla, që të zihen sa më shpejt. Tararararam. Op, op, kubike. Ole. Kam dalë disa makinerija, po sa fatë që pastrën patates, do mos në bëgujinat, profesionale. Në profesionale, dhe me thënë, kushton 3.000 euro një makineri që qiron patates. O së dyja në variante, o plenik të që kushton diku ke 1 euro, i 1.300 lekë të kara në euro, e? A dhe të gjeni kodaj të maketet kona gjithë pjesë materiale të kuzhinës, që ka një repart fantastik me gjithë pjesë që i duhet një kuzhinë. Dryshe që shpenzoni 3.000 euro, vendosni mrenë patate, shtypni butonin, hapni dhe deri në voçë, dalin patate të qiruara jashtë. Më pëlqen të fakti se kishin krijuar këtë makinetën e patateve, që do të thonë ishte një rrotulluese që me letër zmeril, që i pastron dhe, por fakti është, në qësë jarroj patate brenda. Dhe me thonë shkrijen gjithë patate. Delin vogla kaqë, ose nuk është e fare. Unë të njerë, kur punoja kjo hoteli, ka qenë fillim fare që bëje bufetin, i leja po të fatë më shumë brenda, që dilin gjithë të vogla rrumullake perfekte, njerë të shu mëllësi, edhe duke që gjatë bukur. Si po, që është e akosës, pastaj, shkrasin pastaj. Nuk e thoja që e brunarit. Po dhe, wasa bukur i bo patatët, e kishtë rëndësi. Perfekte, gjithë. Bravo albaneze, se prep gjithmonë shqiptarë me gjeni tani. Edhe që se bënim mrekullira. Hola. Pep. Yes. Presi kubike. Baruam, patatja fundit. Yes. Pra. Hoppa. Hop, hop, hop. Jo i kemi patatet. I vindosin duke zier. Hop.
Pastaj normalisht na duhet një shtypse patate, që është shumë e rëndësishme, se dikur me vërtetë ka pas as shtypse patate, sa shtypshin shumë me pirun. Avash, u donte 3 orë vetëm shtyp patate. Tani kanë dalë dhe shtypse patatesh, që mund t'i përdorni. Pra, si që kemi, si që kemi, hedhim gjitha nuj. Patatinat. Opa. Dhe fillojmë merremi me direkt me mbushjen. Tani, ke vendosur patate për të zier, do na duhet një tas i çik më i madh. Ja ku kemi. Sa të zier patatet, këto domate do bëjmë konkase. Pra. Edhe i bëjmë xhagadi për konkase. A po ti këto? I presim dhe sipas, kemi thënë gjithmonë t'i heqim pjesën e lëkurës. Ole. Gjithmonë. Shumë pak kohë në ujë. Shumë pak, e? Ja, dhe pak te. I bure vetëm ikë që ti, se hoqë to. Ja, iqë pastaj. Ska gjë, një një dhe gjë është. Patatet lara, të domatet lara shumë mirë, mos harroni, shumë rëndësishme. E të bëjmë kongase, pastaj kubike të vogla, shumë të vogla. Pra, kemi djathë grana padano konan, djathë montazio, edhe kemi mozzarella di bufala, kemi këtë paketon, paketimet kone që janë gjërat më qilësore, absolutisht që shiter mërë këmë marketi, edhe mozzarella di bufala e bërë recetën bufala, që spektakër farë. Bufala është një mozzarella shumë e shishme, ka një skaden shumë qpejt, përndaj e ka 2-3 ditore zjatjen, që sa ka kur bëhet dhe kur do të konsumohet. Por, thojnë që është shumë e shishme, edhe unë se kam përvuar kur në herë. Se është fantastike, është krinje, është një krem mrena dhe është shumë e mirë. Do presim kubike, pra, çdo gjë rrin ke, do bëjmë domatet kubike, do bëjmë djathin kubik, do grim goxha parmigiano mrena, do i përzim bashkë, do i bëjmë kubike mozzarellën e bufales, do i përzim gjitha gjërat bashkë, pastaj do bëjmë brumin e njokive edhe bukura që do i zim njokit edhe salcën, thonë za, nuk do e t'i ganosim fare. Do e t'ashtu, sa do zim njoki, t'i hedhim mrena i përzim, bojnë kremos dhe me një shije spektakël super të mirë. Janë receta shumë verore që t'i përdorim tani, pra ne ju kemi thënë që do bëjmë receta shumë shpejta dhe verore. Ja, shumë të mira. Këtu kemi mora djathin montazio, po kini kujdes se hiqeni këtë lëkure, sepse lëkura është qirin, dhe mos e hani, është qikur qirin, qikur ne i këshin drita dikur dydhi i shirinjut. Edhe, mos e hani, sepse si që dini është toksik. Oke, i presim djathin kubike, po shumë të voçkla, mos i preni kubike shumë të mëdha. Kjo gjë është shumë e rëndësishme. Hopla, që pastaj mos e shkrije djathi kur shkojmë e vendosim brenda njokit e nxeta. Shumë e rëndësishme. Pra këtu përheqim lëkurën e domateve, si kemi thënë gjithmonë. Do e qëtoja të bufola, se bufala është një lop napoletan. Një lop napoletan. Një lop. Uajo, dhe dove, uajo, kam dhe fa. Një lop napoletan. Realit një lop, ato lop të mdhaje që i kanë brirat shumë, pak si të gdhendura gjerë nga jashtë. Bufala të kunisht është kampana, që kampanja është pjesë e Napoli, nësë nga bojë, është raca e lop vetë, më thënë. Si që nga to frizonet gjermane që i bënë 30 litra qumsht. O, bla. Normalisht ka një përpunim edhe një dhoj recete, sekrete që shkojnë për vite që të bëhet kjo super bufala e mirë. Shumica turisteve shkojnë në Napoli apo Stafat për të marrë, për të provuar. Për të provuar. Pastaj ju nuk e keni këtë gjë se mund të merrni këto paketë të konat. Dhe keni super. Dikur ka pasur skandalin Itali që bën të kjo bufala e bën të mafia, kishte ca fabrika kështu dhe futën mend këtë tregu, edhe ishte çumsh që kishte skaduar para 15 vitesh. Po, nese, gjërë që ndodhin. Ola. Gjërë që bletin marketet kone, keni të sigurta, më të si një mirak farë. Se janë markjo të registruara dhe shumë kontroluar. O, sa e mirë është. Unë vdesh për djathë. Nuk duket fare. Me vjen kesh për indritin, se këtë nuk ka djathin. Edhe kemi një 3 muaj që bëjmë recetat që mbajnë djathë mrena. Edhe bukur është edhe se nuk e hanë gjërat, shëndoshet më shumë. Ku është dilema këtu? Mos valë hanatën ti, sa shajnë. Pra, 50 kubike. Kam hapu një fast food të shpija. Edhe i shërbën vedet. Ja, që kemi djathin kubike, shumë të dvoqkra. Tëni, sa më shumë duka lojë koha, më shumë duja una. Nga të ngelli gjopë në në përstaj. Marim edhe bufala. I eqim. Upe, a qesën.
E kollojmë nga uji vet. Ja. Shikoni. Si është? Është fort jashtë, edhe brenda është shumë e butë. Fije komplet, shumë e butë. Është fantastike. Edhe këtë depresi kubike shumë të vogla. Hol. Edhe pastaj kubike. Por shija është super freski. Wow. Pra domatet, që kemi thënë gjithmonë, heqim pjesën e brendshme. Mos i lidhni poshtë pjesën e brendshme, mund t'i përdorni të supra të çdo kremra. Pastaj i grin dhe i filtrojmë. Si çumshin që nxjerr akoma bufala. Ja, është çumsht. Është fantastike. Do përdor vetëm gjysmën për recetën, se gjysmën do ha vetë. Që që nuk me digjojnë driti. Hop. Ka gjithë, unë diha njokit shu pa djabë, do bëj një tas veç. Vetëm me domate? Yes, edhe me salaturina. Pra, tu kemi tasin me montajë kubike. I hedhim dhe bufala kubike. Opa. Bashkëm gjithë shka dy brenda. Yes. Marim pleskën tonë të mrekullueshme. Shtrojmë stikën dhe taljerin, sepse langu që shohë bufala shumë kremoz dhe ne e qikë bezdi pasaj ke përpunimi gjërave tjera. Okej. Okay. Edhe ja ku kemi tasin, edhe mjenan. Te më duhet mu pëstaj. Tani marim grana padano dhe du grim gogja grana padano dhe të vendosim mu mrenda këtë tasin. Hole. Pra jo kemi dhe në përfundim të thueset e domatet. Opa! I presim në mënyrën julienne. Me dhe i eqim pjesën e brëndshme, si të thash, dhe i presim fije të holla. Grim, gjatin grana padano, duhet goxha, diku këtë 100 gram grana padano. Nuk e thamë sepse më pëlqen mua, po duhet të bëjë recetën super kremoze. Sot pas ke shkak. Nuk jam fiksuar me këngën e With You. Opa. Je bën shumë sentimental plako kodë fundi. Keni problem? Kira ndeshni? Ke gjetë një gocë të bukur? Mbase. Qyrzoti, që stabilizove pak. Opla. Edhe pak. Op. Patate pëthuaj se duen edhe pak ko. Pasat t'i kontrolloj. E shumë e thjesht, sepse kjo është mënyra që mu me pëlqen pak të personalisht më shumë, sepse ndërkohë që zihen patatet kubike, ne bëjmë gjitha gjërat e tjera, pastaj bëjmë brumin, e vazhdojmë direkt, zim njokit. Se ndryshe do prisnim 4 orë në furrë, 140 gradë, nuk do ishte gjë e bëjmë mirë. Ajo mënyrë përdoret më shumë ke restorante që bëjnë njokit e fresta vetë, që këtu në Shqipëri paktën nuk ka. Po, aty ke kohë të prisë 4 orë, këtu s'kemi, ke shpije si dëmbos nuk ka. Ne kemi vite që i bëjmë, po... Ja. Hedhim edhe djathin grana padano mrenë këtë tasi. Na. Bëri me shumë dashuri, këndoni pak. Janë të mira një se bashkohen me çdo lloj produkti si peshk, tokë dhe detit. Yes. Më thonë... Shumë fantastike. Jeti të gjërat që nuk në duaj. Pra kemi gjitha djathrat, kemi dhe domate këtu. Edhe të bashkojmë domatet mrenë ke djathrat. Na. Jo të gjitha, Pak për indriti. Thank you. Se këtë tasi do ha vetë gjithë me njoki mrenë. Bu në lagët vogli. Vendosim një lukë pesto borziloku, një lukë ke tasi im, një lukë ke tasi indritit. Tasi vogël. Po ju mani parasysh këtë tasin. Nese nëse ju nuk e hani djathin, marrni parasysh këtë tasin. Ja kujt diferenca. Tu kemi edhe normalisht dy thepi hudhër, sepse dhe hudhër, ku ka domate, ku ka borzilok, e do të pak patjetër hudhra. Pastaj e bën mirë për tensionin, mos gabon, nuk e di. E ul tensionin, domethënë. Se kam ditë kurrë ai ul e ngren, po e ul. Po që kam tensionin e ulet që ndonjëherë ulum ke karrige, çohem shumë shpejt e merren me mend. Hajë thepi hudhër, iki. Mirë pa hapsim. Po ti the që e ke tensionin e ullët, apo jo? Që
se hath hudrën, ma ullë akoma më shumë. A, ta ullë akoma më shumë, wow. Po s'ka gjo, hudra shumë e shëndeshme, është një, si quhet, antibiotik natural, edhe duhet për trupin. Pa patate kemi gati, se më përfundojmë si puna atyre patate që harroje ditë të makineria. Kam arruje herë unë, ca patate duke u zirë në uj, harrova fare, shkova u ktheva, thash, ku janë patatet, dhe tërhoqët të, ishë shkri patate komplet. Qa balancimi e kam vënë në mes? Janë perfekte. I vendosim. Kë një tavë të ftohen. Kë një tavë që të naftohen, pasaj dy shtypim, dhe do formojmë direkt. Jo dy shtypim me dhunë, keq fare. Do formojmë direkt njokit, t'ju mësojmë se si përgatitet njokit. Pra, kemi hudrën tu, pak hudrë këtasin dritit, pak hudrë, dhe më thamë pjesën më të madhë normalisht, këtasin që ka më shumë gjëra. Edhe, ja ku jemi. Mos i hidh një ujin, më falë, mos i hidh një ujin sepse duhet që të zim njokit pas taj pasi që t'i përgatisi. Normal. Dryshe, që se do një të ndroni, punë e juaja se duhar gjoni më shumë kurend, duhet një tablet tjetër knorë, duhet një prep vajt, prep krip, edhe duhet një bisi prep po. Kemi tasët tu, edhe këtë tasat duhet vaj altis, pak tej, qik më shumë tej. Oho! Ka, krip dhe piper. Me një shtypse, japim fort patave dhe bëjmë patateve që t'i bëjmë tip kremi. Të me thonë dy shtypë një deri në fund, sa më shumë. Ola. Kripen. Piper. Opa, edhe gjepi vitam që ke gjallë. Filoj të levizur. Hop, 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 hop. Edhe i përzim. Ja. Përzim djathit me domatet. Edhe kjo është ka që thatë do jetë, dhe shkogja thatë, pëstaj me ujnë e njokive që shkojmë i zim, do bëjë një krem fantastik. Fantastik, shumë shumë mirë, dhe gjemë interesantë nëse është shumë e freskë këtë ashtu si që është. Ka një parfum që të heqen të rurin. Një aromë. Këta përvoj qikë. Pra, një ujë kemi. Wow. Patatet. Të shtypëra, mos arremë. Në duhet, pak arë moskatë. Ara moskat një jep një shije, një aromë fantastike, është ideale për njokit. Dhe me thonë, nëse bëni njoki edhe nuk i hidh një arë moskat, mos ja fuz një kotë se nuk i një du bët njoki. Shumë rëndësishme. Njokit pa arë moskat e në që... Që... Pa mirë mos e themi. Që lopa pa qumës. Ego. Ka e shumë në sërë një për këtë qërë. Zgohë me të kryohë në moment, lopa pa qumës. Okej. Atëherë, vetëm se gjëja e rëndësishme të arra moskatë është që mos ti... Kalëm të që ka qikë në fresë, po plan papër. Po prandaj, bërë, bësh pak sauna, banjë turke. Një interesante është që të kini kujdes, jo më shumë interesante, që mos ti hirni shumë arra moskatë, se mbulon gjithë pastaj aromën e patates, e shijës të gjithë produkte. Prandaj, shumë pak. Thjesht sikur të pikë të zezë sipër dhe është perfekt fare. Normalisht do hedhim edhe pak krip, këbrumi. Nuk e krip për kështu ti? Kështu. Jo e kokainës e. Do brumi pa tjetër edhe pak djallë grana pa danës, sepse përveç kë salca që do bëjmë aty, do edhe brumi, po brumi e do, jo të këto që i bo fje, do timët fare, të këto timëtat, më timëtat që ka renderi. Pra. Edhe do gojgjami, të të drejtë. Gojgja parmigiano, kemi peshuar. Niseshten dhe mjelin. Niseshten e shumë rëndësishme. Kjo është një sekret që të regojmë neve, se zakonisht nuk e din gjithë. Niseshten në mund që të lidhën, se kënok do njëherë që bojë njokit, patate nuk është aqë vjetë, sepse për njokin duhet patate tjetëra pa tjetër. Dhe rizikojmë që kur të bëjmë brumin e gjitha, i presim njokit, i hedhim nuj për të zirë, thërmojnë komplet shkrihen. Niseshten nuk e leon këte, dhe niseshten e dy vezë, mos i hidhni më shumë, sepse pastaj rrezikoni të zbutet brumi edhe ju iken për lezhë patatja. Patatja. Pra, hedhim mielin, goxha, tani, pastaj thjesht ta përzim, pastaj pjesën tjetër. Sa bukur, bëre ti duart pis, vazhdo. Do duhet tavolina e lirë, fillojmë edhe bëjmë brumin ke tava, edhe duhet të dhëshë si të asisim mielin që mos bëjmë kokriza jashtë që kisha nxjerrë përpara.
gjitha. Uri qik ujtë se në avulloj gjithi. Atëherë. Gjëja që duhet më shumë të njokit, është ka një kohë shumë shumë të shkurtër që do t'i përgatini, se sa më shumë ta përzini, pastaj më shumë zbut të njokit. Prandaj, çfarë ndodh? Nëse e përzini shumë edhe përpunoni shumë me duar, pastaj do duket pothuajse gati brumi. Kur e hiqni, pastaj do fillon çulloset edhe sa do mirë të hidhni mrena, do jetë gjithmonë nuk duhet përpunoni dot. Kështu që përpunoni sa më pak në fillim, edhe sa më shpejt do i hidhet gjithë mjedhi. Shumë shpejt, që të përpunoni sa më shpejt edhe të bëjmë brumin sa më shpejt. Tani vazhdojmë. Pra, hidhni në dy kol po mjedhin. Do t'i bëni duart pis pak sot se normal. Ç'të bëni? Njokit për ndryshe nuk bëhen. E mirë duart, do bëni pis dhe vendin, guzhinën gjithë mjell, gjithandaj. Hop. Pra e mbledhim duke përzirë, desa të bëjmë një brumë si brumë i pastës, por është pak fare më i butë, i pastës freskët. Do të thotë sekreti i njokive është të ndihet shija e patateve sa më shumë. Kështu sa më pak miell ti hedhim, me 300 gram miell për kilo patatesh është fantastike. Nisë është janë nuk llogaritet fare sepse gjithashtu ka shijen e patateve. Kështu që 300 gram miell për kilo patate janë perfekte, mos i hidhni më shumë. Si duket? Shumë i mirë. Spektakël. Hedhim edhe pjesën tjetër të miellit. Të miellin e majmë këtu pak fare për përpunimin. Oh, pra, këtu si që kemi tani. E përpunojmë mirë, pastaj do spostohemi te tavolina për ta. Oho, oh, ciao piperi. Ha, iku piperi. Me la vetëm. Të bërë lam. Oh. Pra, si që kemi, nona. Pra, mos e përpunojmë mirë, e mbyllim dy herë. Edhe bëjmë si edhe kalojmë këtu në tavolinë. Në tavolinë tani është gati për të bërë ato gjërë të gjata, ju tregojmë tani se si bëhet. Thiken. Pala pa pa pa. Vaj. Të bëj super. Atëherë. Mund të bëj ato ti preto apo po ti uni pres? Si bie? Jepi. Ti don. Pisi mi bësh kështu që e presi feta, shikoni sa bëhet. Feta e rëndësishme si fillim. Tak. Bëni gjithmonë nga dy, mos eksagjeroni, mos bëni si një çakot. Edhe fidoni, edhe bëni çu gjata, shumë e rëndësishme. Edhe duke hapur dhe gishtat. Duke hapur të duar. Domethënë do të bëhet një cilindër shumë i gjatë. Ja ku janë. Hop hop hop. Kjo është pjesa e njokit. Pastaj i presim në format që ne ju tregojmë një version, pastaj mund të bëni edhe më të vogla ose më të mëdha, siç keni dorë. Mund të shënoni edhe ke piruni, mund të bëni çfarë të doni. Pra, ne më sem pas gjithmonë. Pap pap. Nuk duam forcë të madhe se përndryshe do prishin te tavolina, prandaj shumë pak. Voilà. E shikoni si ju tha, me 1 kg patate bën goxha njoki, eh. Ta ndezim mujin tani maksimum se direkt do shkojmë izim dhe do kemi recetën gati për shumë pak. Është fantastike. Shikoni sa njoki këtu fantastike. Voilà. Gjithmonë bëni dy veta se për bot njoki nuk bëhen dot tek se edhe kjo do përpunohet sa më shpejt që të rrinë sa më sodi se pastaj fillon të shon ujin. Siç u tha më parë, pastaj vazhdon të zbutet. Voilà. Na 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 na. Fantastike. Italianët ja dhurojnë njokit një herë në javë, pothuajse i bën në shtëpi. Edhe zakonisht dita e enjte, se ditën e enjte thonë giovedì njoki italiane. Nuk e kemi mësuar akoma pse. Por të jetën italianët hajnë njokit edhe ajde mere vesh pse. Njokit i kemi gati, uj është gati. Uj është gati. I shtojmë edhe pak vajaltis. I vendosim direkt. Opa, për të zirë. Ka një zirje shumë shpejt. Gjë interesante është njokit, kur vudhe në uj, dhe me thotë që të tashtë kuptoni që janë gati. Ngrinë si për vetë, pa ndaj ku i ngrinë vetë si për uj, janë gati. Edhe janë gati njokit. I kulloni, e hini direkt e salsa, tani dy tregojmë se si të bëni me këte super salse. Na duhet ajo tenxherja ime preferuar që nuk e gjej kur kemi halo e gjeta. Pra kemi tenxherën këtu. Marrim pa nga ky brumi që kemi bër. Edhe e vendosim vetëm ke fundi. Llogoriti gjithmonë sa njoki ka mrena, këtu janë dy racione fiks. Kështu që për një racionin time, ja. Kaç mjaftojnë? Edhe marrim i tigan, operacionin i dritit pa çfarë? Po ty po të prisje pra. Pa djat. Ja ti kanë boçket? Ma ka bërë me ile. Përdoni luk tjetër se tjetër kanë djat. Ja. Ja. Si kemi vetëm domate. Hopa.
Dhe bukura që ne po i hedhim këto nxjerrat, po këto nuk kanë fare nevojë për ngroje. Kështu që çesh me nxehtësinë e njokjeve, sa ti ngati, do bëhen perfekte. Hedhim pak sallaturina, që janë fantastike, sidomos verës, që gjithë kemi nevojë edhe konsumojmë sallatë verës. Limonin e kemi, vetëm lëkurën pak fare. Shikoni njokjet tani po vijnë pothuajse gjithë sipër. Mos i lëvizni poshtë kurrë, sepse ato kanë një veti që ngjiten poshtë të nxjerrja. Prandaj mos i shkoni me gërvishtur, sepse do çajen edhe do të coptoni. Do të coptoni. Thjesht kur janë gati, vijnë sipër vet. Vet sipër. Ja, shikoni kanë gjithë sipër. Është gati. Fantastike. Gjysh me këtej, gjysh me andej. Pak fare ujë të manit dhe të pastës. E wow, është spektakël. Shkoj sa të bukur janë, shivni. Fantastik. Fantastik. I përzim shpet e shpet. Gjithmon, majni lugës në fund, që mos qani njokit. Gjithmon takim me të nxeren, edhe i përzini. Njoki të freskët, për 4 persona ju duhen 1 kg patate, 300 g mjell, 100 g nisështë, 100 g parmigiano, 150 g djath montaggio, 1 mozzarella di bufala, 1 domate, armoscat, pesto, salat, krip dhe piper. Kjo ishte rezeta, super rezeta jonë për sot. Faleminderit që ishme ne, mos harroni që ne shihemi çdo ditë nga hëna deri premte në krip dhe piper. Me receta fantastike dhe me njoki fantastik. Super njoki! Shikojeni! Faleminderit që ishme ne, miropafshim, ciao!